Dhimbja për bit dëshmor po i shtohet 18 vjet pas rënies së tyre. Kreta e në shkoq. Qëri. Qëri. Vebi Krivaça është irrituar për gjendjen e lapidarit të dritonit të Sabriut, si dhe të bashkëluftëtarit të tyre Agush i Sufit. Me marr pjesë në luftë, me dek pra dhe edhe me nënshtruar na familja jonë, me ndërthu edhe lapidarin, ku janë udhëheqësia e shtetit. Për çka ata e kanë dhënë ato fotele, ku jetojnë ata, se shofina? Ky tregon se tër familja po vuan nga kjo pamje e monumentit. Ka kalojmë, na bjen si shoqja gjithnjë, kalon ti kajt dhe qërë ata ovrojnë për liri, e atë dhe të poplit, a këqyre që ka shofë mina. Krivaça që parashe mundësi në regullimit e lapidarit vet, ani pse thot se nuk i takon, kishtë marrë disa herë premtime nga pushteti aktual se do të ndërhynë për ta renovuar, por kjo nuk ndodhi. E në komun po thonë se nuk kanë buxhet. Në konsulta me kryetarin, na kemi një uri që është kjo e dëmtuar, edhe realisht për mungesë të buxhetit që ka qenë deri tash, sepse nuk është i vetmi rast kjo që na kemi edhe raste të tjera që janë. Unë e di që domethënë tash me rishikimin e buxhetit ka parapa kryetari që ta gjejë ndonjë zgjidhje. Ndërsa sa i përket mirëmbajtjes, Jerliu thotë se komuna ka kontratë me një kompani e cila përkujdeset për këtë në mënyrë të vazhdueshme.